Pa kilometra larg Tiranës ndodhet Yrsheku dhe Katundiri, aty ku fshati dhe qyteti kombinohen në mënyrë perfekte. Një zonë ku ruhen traditat, por edhe modernia është përqafuar nga banorët e saj. Dhe kjo sepse është një ndër zonat më të industrializuara të Shqipërisë. Yrsheku, ku lindin risit. Një dokumentar nga Angie Biba. Me fotografit e Aurorës, kamera Jurgen Dervishi, montajji e Gjildo Fataj. Të premten ora 21 në ekranin e televizionit Planet.